Surja Hud, Mekkase, 123 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Ra. Ky është një libër, vargjet e të cilit janë radhitur mrekullueshëm dhe janë parashtruar me hollësi nga ana e një të urti, të gjithdijshëm. Adhuroni vetëm Allahun, sepse unë, Muhamedi, jam për ju një paralajmërues dhe sjellës i lajmit të mirë prej tij, që ju porosis të kërkoni falje nga Zoti juaj e të ktheheni tek ai me pendes. Ai do t'ju jap të shijoni kënaqësi të bukura deri në afatin e caktuar dhe do t'i jap çdo të miri shpërblimin e merituar. E nëse ktheni shpinën, unë i friksohem dënimit tuaj në ditën e madhe. Tek Allahu do të ktheheni. Ai është i plot fuqishëm për çdo gjë. Ah, në të vërtet, ata mbulojnë kraharorin e tyre që të fshihen nga ai. Por edhe sikur të mbulohen me petkat e tyre, ai e di se çfarë fshehin ata dhe çfarë shfaqin. Ai me të vërtet është i gjithdijshëm se çka në zemra të çdo kujt. S'ka asnjë gjallës në tokë që të mos i ketë mjetet e jetesës prej tij. Ai di vendbanimin e saj dhe vendin e vdekjes. Të gjitha këto janë të shënuara në librin e qartë. Është ai që ka krijuar qiejt dhe tokën për 6 ditë, teksa froni i tij ndodhi mbi ujë, për t'ju vënë në provë kush është më i mirë në vepra. Nëse ti u thua, ju do të ringjalleni pas vdekjes, mohuesit me siguri do të thonë, kjo nuk është asgjë tjetër përveç se magji e kulluar. Nëse ne u ashtym dënimin për një kohë të shkurtër, ata me siguri do të thoshin, kush po e vonon, por ditën që do t'u vi dënimi, asgjë nuk do t'u alargoj atë dhe do t'i përfshi ajo që ata e përqeshnin. Kur ne i japim njeriu të shijojë mëshirën tonë e pastaj ja heqim atë, ai atëherë bëhet shpresë humbur dhe mohues. E kur pas fatkeqësisë që e ka goditur atë, ne i japim atij dhunti, ai me siguri do të thotë, gjunahet e mia janë larguar nga unë. Atëherë bëhet i gëzuar dhe mendje madh. Nuk janë të tillë vetëm ata që durojnë dhe bëjnë vepra të mira. Për ata do të ketë falje dhe shpërblim të madh. Mund të ndodhë që ti, Muhammed, të lësh me një anë diçka nga ato që të janë shpallur ty dhe të ngushtohet kraharori, sepse ata thonë, përse nuk i është dërguar ndonjë thesar, ose përse nuk vjen një engjëll me të? Ti je vetëm paralajmërues, e Allahu kujdeset për çdo gjë. Nëse ata thonë, ai e ka trilluar atë, thuaju o Muhammed, sillni 10 sure të ngjashme në bukuri dhe elokuencë të trilluara dhe thirrni në ndihmë këtë mundni, përveç Allahut, nëse thoni të vërtetën. E nëse nuk ju përgjigjen, atëherë ta dini se ai, Kurani, ka zbritur me dijen e Allahut dhe se s'ka zot tjetër të denjë për adhurim përveç tij. Andaj, a jeni ju, o mohues, musliman? Atyre që duan jetën e kësaj bote dhe bukuritë e saj, ne do t'u shpërblejmë krejtësisht punët e tyre dhe në të nuk do t'u lihet gjë mangët. Këta janë ata për të cilët në botën tjetër nuk do të ketë kur gjë përveç zjarrit. Do t'u shembet çdo gjë që kanë bërë në këtë jetë dhe do t'u zhvlerësohet ajo që kanë punuar. A janë të barabartë me jo besimtarët, ata që mbështeten në provë të qartë nga Zoti i tyre, që ndiqet nga një dëshmitar prej tij, Kurani, para të cilit ishte libri i Musait dëshmitar, udhërrëfyes dhe mëshirë. Këta besojnë Kuranin
Dhe për cilin do nga grupet, sektet, që e mohojnë atë, zjarri do të jetë vend i premtuar. Andaj ti kurse si mos dyshon në atë, se ai pa dyshim është e vërteta prej Zotit tënd, ndonse shumica e njerëzve nuk besojnë. Kush janë më të padrejtë se ata që trilojnë gënjeshtra për Allahun? Ata do të sillen para Zotit të tyre, e dëshmitarët do të thonë: këta janë ata që kanë gënjur kundër Zotit të tyre. Mallkimi i Allahut qoftë mbi të padrejtët, të cilët pengojnë të tjerët nga rruga e Allahut dhe përpiqen ta shtrembërojnë atë, ndërsa vetë nuk besojnë në botën tjetër. Nuk janë ata që kanë pushtetin në tokë dhe nuk do të kenë ndonjë mbrojtës tjetër në vend të Allahut. Atyre do të shumë fishohet dënimi, sepse as nuk dëgjonin, as shihnin. Këta janë ata që dëmtuan vetveten dhe u humbën idhujt e rrem që i trillonin. Vërtet, këta do të jenë më të humburit në botën tjetër. Pa dyshim, ata që besojnë, bëjnë vepra të mira dhe përulen para Zotit të tyre, do të jenë banor të xhenetit, në të cilin do të qëndrojnë për herë. Dallimi midis këtyre dy grupeve shëmbëllen me dallimin midis një të verbri të shurdhër dhe një njeriu që sheh e dëgjon. A janë të njëjtë këta kur të krahësohen? A nuk po merrni këshill? Shumë kohë më parë, ne dërguam Nuhun te populli i tij. Ai u tha: unë jam për ju paralajmërues i hapët, që të adhuroni vetëm Allahun. Përndryshe, unë kam frikë për ju dënimin e një dite të dhëmshme. Por paria e popullit të tij, e cila nuk besoi, tha: ne shohim se ti je thjesht njeri si ne, dhe shohim që ty të shkojnë pas vetëm më të pavlerët nga ne, pa menduar fare. Ne nuk shohim se ti ke diçka më të mirë se ne, madje ju quajmë gënjeshtar. Ai, Nuhu, tha: o populli im, mendoni pak. Nëse unë mbështetem në një provë të qartë që më ka ardhur nga Zoti im, dhe nëse nga ana e tij më ka ardhur një mëshirë, e cila është fshehur nga sytë tuaj, a mund t'ju bëjmë ta pranoni me detyrim provën kur ju e urreni? O populli im, unë për këtë nuk kërkoj nga ju kur farë pasurie. Mua më shpërblen vetëm Allahu. Unë nuk mund t'i dëboj ata që besojnë. Ata do të takohen me Zotin e tyre. Mirë po unë shoh se fatkeqësisht ju jeni popull që nuk di. O populli im, kush do të më mbroj nga Allahu nëse unë i dëboj besimtarët? A nuk doni të merrni këshill? Unë nuk ju them se kam thesarin e Allahut, apo që e di të padukshmen. As nuk them se unë jam engjël, e as do t'u them atyre të cilët sytë tuaj i nënçmojnë se Allahu nuk do t'u jap kur farë të mire. Allahu e di më mirë se çka në shpirtrat e tyre. Atëherë, sigurisht që do t'i isha prej të padrejtëve. Ata thanë: o Nuh, ti na kundërshtove ne, madje e zgjate kundërshtimin. Le të na godas ajo me çfarë na kërcënon, nëse thua të vërtetën. Tha Nuhu: vetëm Allahu do t'ju asjell atë, nëse dëshiron, e ju atij nuk mund t'i ikni. Këshilla ime nuk do t'ju bëj dobi, edhe sikur të doja t'ju këshilloja, nëse vullneti i Allahut është që t'ju shkatërroj. Ai është Zoti juaj, dhe ju tek ai do të ktheheni. Nëse ata thonë: ai e ka trilluar atë, thuaj: e nëse unë e kam trilluar, gjunahu im bie mbi mua, e unë jam larg nga gjunahet që bëni ju. Dhe Nuhut ju shpall: nga populli yt askush nuk do të besoj, përveç atyre që tashmë kanë besuar. Andaj, mos u pikëllo për atë që bëjnë ata.
ndërto anijen nën syt mbi këqyrjen dhe udhëzimin ton dhe mos mu drejto më për ata që janë keqbërës. Ata, me siguri, do të fundosen. A i nisi të ndërtonte anijen. Sa herë që kalonte pranë tij paria e popullit të tij e përqeshte. A ju tha: nëse ju talleni me ne, edhe ne do të tallemi me ju, ashtu si po talleni ju. Dhe se shpejti me siguri do ta merrni vesh kë do ta gjej dënimi poshtërues, dhe mbi kë do të bjerë dënimi i përhershëm. Kur arriti urdhëri ynë, e uji nisi të gufoj nga sipërfaqja e tokës, ne i tham: ngarkon në anije nga çdo lloj gjallëse, nga një çift, familjen tënde, përveç atyre kundër të cilëve ka qenë fjala e dënimit dhe besimtarët, por shumë të pakt ishin ata që i kishin besuar atij. A i tha: hipni në anije, me emrin e Allahut, ajo lundron dhe ndalet. Me të vërtet, Zoti im është falës dhe mëshirë plot. Dhe ajo lundronte me ata në përvalet e mëdha e të larta, sa malet, ndërsa Nuhu thërriste birin e vet i cili ishte ndar veç. O biri im, hip me ne e mos u bëj me mohuesit. I biri tha: unë do të strehohem në një mal i cili do të më ruaj nga uji. Nuhu ju përgjigj: sot askush nuk do të kursehet nga dënimi i Allahut, përveç atij që e mëshiron ai. Një val në mes tyre i ndau dhe ai u fundos. Më pas, një zë thirri: o tokë, gëlltit ujin tënd, dhe ti o qiell, ndaloje shiun. Dhe uji u tërhoq e u plotësua urdhëri i Allahut, ndërsa anija u ndal në malin Al-Gjudi dhe u tha: larguar qofshin keqbërësit nga mëshira e Allahut. Pastaj Nuhu ju lut Zotit dhe i tha: o Zoti im, biri im është nga familja ime, premtimi yt është i vërtet, dhe ti je gjykatësi më i drejtë. Allahu tha: o Nuh, ai nuk është nga familja jote, ai ka bërë punë të keqe, mos më pyet për atë që ti nuk e di. Unë të këshilloj që të mos bëhesh nga të paditurit. Nuhu tha: o Zoti im, mbështetem tek ti për të mos kërkuar gjëra për të cilat nuk kam dijeni. Nëse ti nuk më fal dhe nuk më mëshiron, do të jem nga të humburit. Atëherë ju tha: o Nuh, zbrit me përshëndetje prej nesh dhe me bekime për ty dhe pasardhësit e atyre që gjenden me ty. Disa popujve pas teje, ne do t'u japim kënaqësi, e pastaj do t'i godas nga ne dënimi i dhëmshëm. Këto janë disa nga lajmet e fshehta që ne t'i shpallim ty. Këto nuk i ke ditur as ti, as populli yt para kësaj shpalljes së Kuranit. Andaj duro, se vërtet në fund fitoria është e besimtarve. Fisit Ad ne i dërguam vëllain e tyre Hudin. Ai tha: o populli im, adhuroni Allahun. Ju nuk keni zot tjetër përveç tij, ju jeni vetëm trillues. O populli im, unë nuk kërkoj nga ju shpërblim për këtë. Mua më shpërblen vetëm ai që më ka krijuar. A nuk kuptoni? O populli im, kërkoni falje nga Zoti juaj dhe kthehuni tek ai të penduar, se ai do t'ju sjell shi të begatshëm dhe do t'ju shtoj fuqi mbi fuqinë tuaj. Mos u shmangni prej atij duke qenë keqbërës. Ata than: o Hud, ti nuk na ke sjell kurfar prove të dukshme për fjalët e tua. Ne nuk do t'i braktisim zotat tan dhe nuk të besojmë ty. Ne themi vetëm se ty të ka goditur ndonjë e keqe nga zotat tan. Ai tha: un kam dëshmitar Allahun, por dëshmoni edhe ju se un jam larg nga idhujt që ju i adhuroni në vend të tij.
Të gjithë ju, bëni komplot kundër meje dhe mos më jepni afat as pak. Unë mbështetem tek Allahu, Zoti im dhe Zoti juaj. S'ka as një gjallës që të mos jetë nën pushtetin e tij. Me të vërtet, Zoti im është në rrugë të drejtë. E nëse ju shmangeni, unë tashmë ju a kam përcjell atë mesazhin për të cilin jam dërguar te ju. Zoti im në vendin tuaj do të sjell një popull tjetër, kurse ju nuk mund t'i bëni kur far dëmi atij. Vërtet, Zoti im është mbikëqyrës mbi çdo gjë. Kur erdhi urdhri ynë me mëshirën tonë, ne e shpëtuam Hudin bashk me besimtarët e tij. I shpëtuam ata nga dënimi i rënd. Ja, ky ishte fisi Ad. Ai i mohonte shenjat e Zotit të tij, nuk i dëgjonte të dërguarit e tij dhe shkonte pas urdhërit të çdo keqbërësi kokëfort. Ata i ndoqi mallkimi në këtë jetë dhe në ditën e Kiametit. Me të vërtet, fisi Ad e mohoi Zotin e tij. Qoftë larguar nga mëshira e Allahut fisi Ad, populli i Hudit. Fisit Themud, ne i dërguam vëllain e tij Salihun. O populli im, u tha ai, adhuroni vetëm Allahun, ju s'keni zot tjetër përveç atij. Ai ju krijoi nga toka dhe ju vuri të jetoni në të. Andaj, kërkoni falje nga ai dhe kthehuni me pendim tek ai. Pa dyshim, Zoti im është afër dhe u përgjigjet lutjeve. Ata than, o Salih, ti ke qenë nderuar mes nesh dhe shpresa jon para kësaj fjale. A mos vallë po na ndalon të adhurojmë ato që i kanë adhuruar prindërit tanë? Vërtet, ne jemi në mëdyshje për thirrjen tënde. Ai tha, o populli im, mendoni pak. Nëse Zoti im më ka dhënë provë të qartë nga vetja dhe mëshirë, kush do të më mbrojë nga dënimi i Allahut nëse nuk e dëgjoj? Ju me këtë, mua do të më shtonit vetëm humbjen. O populli im, kjo është deveja e Allahut, shenjë e qartë për ju. Prandaj, lëreni të kullos në tokën e Allahut dhe mos i bëni ndonjë të keqe, se ju godet ndëshkimi me njëherë. Por, ata e therën dhe ai tha, jetoni në shtëpi tuaja dhe 3 ditë. Ky është premtimi i vërtet. E kur erdhi urdhri ynë, ne me mëshirën tonë e shpëtuam Salihun bashkë me besimtarët e tij nga poshtërimi i asaj dite. Me të vërtet, Zoti yt është i forti dhe i plot fuqishmi. Kurse ata që bën të këqija, i kaploi një zë i tmerrshëm dhe në shtëpitë e tyre u gdhin të vdekur e të palëvizshëm, sikur nuk kishin jetuar kurrë në to. Me të vërtet, fisi Themud mohoi Zotin e tij. Qoftë larguar nga mëshira e Zotit fisi Themud. Të dërguarit tanë i sollën Ibrahimit lajmin e mirë dhe i thanë, paqe mbi ty. Ai u përgjigj, paqja qoftë mbi ju. Dhe me të shpejt u solli atyre një viç të pjekur. Kur pa se ata nuk po i zgjasnin duart tek mishi, nuk i pëlqeu dhe ndjeu frikë prej atyre. Engjëjt thanë, mos u frikso, ne jemi dërguar te populli i Lutit. Gruaja e tij që rrinte aty qeshi kur ne i dham lajmin e mirë për Hisakun e pas Isakut për Jakubin. Ajo tha, e mjera unë, a mos vallë kështu plak do të lind unë, ndërkohë që edhe burri im është plak. Me të vërtet kjo është diçka jashtëzakonshme. Ata engjëjt thanë, a mos vallë po çuditesh me urdhërin e Allahut? Mëshira e Allahut dhe bekimi i tij qoftë mbi ju, familjen e të dërguarit. Me të vërtet, ai është i falenderuar
dhe i lavdëruar. Pasi i kaloi frika Ibrahimit dhe i erdhi lajmi i gëzuar, ai polemizoi me të dërguarit tanë për popullin e Lutit. Vërtet, Ibrahimi ishte i butë, i dhemshur, e vazhdimisht i kthyer tek Allahu. O Ibrahim, shmangu prej kësaj. Me të vërtet, erdhi urdhëri nga Zoti yt dhe ata do t'i gjej dënimi i pashmangshëm. Kur i erdhën të dërguarit tanë Lutit, ai u hidhrua, ndjeu një shtrëngim në shpirtin e tij dhe tha: "Kjo është ditë e rëndë." Populli i tij, që më parë pa të punuar vepra të këqija, u vërsul drejt atij. Luti tha: "O populli im, këto janë bijat e mia. Ato për ju janë më të pastra, e friksojuni Allahut dhe mos më turpëroni para mysafirëve të mi. A nuk ka midis jush një njeri me mend?" Ata thanë: "Ti e di se ne nuk kemi të drejtë për bijat e tua. Në të vërtet, ti e di se ç'duam ne." Ai tha: "Sikur unë të kisha fuqi që t'ju dëboj, ose të mbështetesha në ndonjë krah të fuqishëm." Thanë mysafirët: "O Lut, ne jemi të dërguarit e Zotit tënd. Ata nuk mund të të bëjnë ty asgjë. E pra, nisu ti me familjen tënde në orët e vona të natës dhe askush prej jush të mos këqyr prapa, përveç grua sate. Atë do ta godas ajo që do t'i gjej edhe ata. Afati i tyre është agimi i ditës. Vallë, a nuk është afër agimi i ditës? Kur erdhi urdhëri ynë, ne e përmbysëm çdo gjë. Ato që ishin lart, i kthyem poshtë dhe mbi ata lëshuam gur nga balta e pjekur, duke rënë vazhdimisht si shiu. Ato ishin gur të shënuar për dënim te Zoti yt. Dënimi nuk është larg nga keqbërësit." Popullit të Medienit ne i dërguam vëllain e tyre Shuaibin. Ai tha: "O populli im, adhuroni Allahun. Ju s'keni tjetër zot përveç tij. Mos bëni hile as gjatë matjes, as në kandar. Unë po shoh se ju gjendeni në begati dhe kam frikë se do t'ju godas dënimi i një dite që ju përfshin të gjithëve. O populli im, matni drejt në litër dhe kandar. Mos u ahani njerëzve hakun e tyre dhe mos bëni nga të resa në tokë. Ajo që ju është lënë nga Allahu është më e mirë për ju, nëse jeni besimtar, e unë nuk jam ruajtësi juaj." Ata thanë: "O Shuaib, a mos vallë namazi yt urdhëron që ne t'i lëm ato që i kanë adhuruar të parët tanë, ose që të mos bëjmë me pasurinë tonë çfarë të duam? Qenke një mend i butë dhe i drejtë ti." Ai tha: "O populli im, mendoni pak. Nëse unë kam provë të qartë nga Zoti im, i cili më ka furnizuar me begati të mira nga ana e vet, ato mos ju udhëzoj në rrugën e drejtë? Unë nuk dëshiroj të bëj atë që ju andaloj juve. Unë dëshiroj vetëm të përmirësoj atë që mundem, ndërsa suksesi im varet vetëm nga Allahu. Tek ai mbështetem dhe atij i drejtohem. O populli im, kundërshtimi ndaj meje, let mos ju çoj kurse si që t'ju ndodh ajo që i ndodhi popullit të Nuhut, ose popullit të Hudit, apo popullit të Salihut. Mos harroni se edhe populli i Lutit nuk është larg prej jush. Kërkoni falje nga Zoti juaj, e kthehuni me pendim tek ai. Me të vërtet, Zoti im është mëshirëplot dhe gjithë dashuri." Ata thanë: "O Shuaib, ne nuk kuptojmë shumë nga ato që na thua ti dhe të konsiderojmë të dobët midis nesh. Sikur të mos ishe farefisi yt, do të kishim mbytur me gur. Ti nuk je i respektuar te ne." Ai tha: "O populli im, a mos vallë farefisi im për ju është më i respektuar se Allahu,
të cilin po e anashkaloni. Me të vërtet, Zoti im ka nën kontroll gjithçka që bëni ju. O populli im, bëni sa të mundni, por edhe unë do të bëj. Ju shpejt do ta mësoni se këtë do ta gjej dënimi që do ta poshtëroj, dhe kush është gënjeshtar. Pritni fundin, se edhe unë do të pres me ju. Kur erdhi urdhri ynë, ne e shpëtuam me mëshirën tonë Shuaibin dhe ata që i besuan atij. Kurse mohuesit i kaploi një zëj të merrshëm dhe në shtëpitë e tyre u gdhin të vdekur e të palëvizshëm, thuajse nuk kishin jetuar kurrë aty. Qoftë larguar nga mëshira e Zotit populli i Medienit, ashtu siç që larguar edhe fisi Themud. Ne e dërgua Musain me mrekullit tona dhe me autoritetin e qartë te faraoni dhe paria e tij. Por paria shkoi pas urdhërit të faraonit, ndonse urdhëri i faraonit nuk ishte i drejtë. Ai do ta udhëheq popullin e tij në ditën e Kiametit e do ta çojë në zjarr. Sa vendi shëmtuar është ai ku do të sillen ata. Ata i përcjell mallkimi në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Sa dhuratë shëmtuar është ajo që do t'u jepet. Këto janë disa prej historive të qyteteve që po t'i tregojmë ty, o Muhammed. Disa prej atyre ende qëndrojnë, kurse disa janë rënuar. Ne nuk u bëm atyre pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetvetes. Hynit që ata i adhuronin në vend të Allahut nuk i ndihmuan as pak kur erdhi urdhri i Zotit tënd dhe nuk ju shtuan atyre kur gjë tjetër përveç humbjes. I tillë është dënimi i Zotit tënd kur ndëshkon vendbanimet që bënin gjunahet. Me të vërtet, dënimi i tij është i dhëmshëm dhe i ashpër. Padyshim, në këtë ngjarje ka këshill për atë që i druhet dënimit të ditës së gjykimit. Ajo është dita në të cilën do të tubohen të gjithë njerëzit. Ajo është ditë e dëshmuar. Ne e shtym atë vetëm që të plotësohet afati i caktuar. Kur të vi ajo ditë, njeriu mund të flasë vetëm me lejen e tij. Disa prej tyre do të jenë të mjerë e disa fatlum. Ata që do të jenë të mjerë do të hyjnë në zjarr, ku do t'i presin veç ofshamat e vajtimet. Aty do të mbeten për herë, derisa të jenë qiejt dhe toka, veç si të doj Zoti yt. Me të vërtet, Zoti yt kryen atë që do. Kurse fatlumët do të hyjnë në xhenet, ku do të qëndrojnë për herë, derisa të jenë qiejt dhe toka, veç si të doj Zoti yt. Kjo është dhuratë e pandërprerë. Prandaj, mos u bëj dyshues për atë që këta adhurojnë. Ata adhurojnë vetëm atë që kanë adhuruar dikur të parët e tyre, dhe ne do t'u japim atë që kanë merituar, duke mos u apaksuar as pak. Vërtet, ne i dha Musait librin, por rreth tij pati kundërshti. Sikur të mos ishte parathënë fjala e Zotit tënd për shtyrjen e gjykimit, me siguri që çështja do të gjykohej midis tyre me njëherë. Në fakt, edhe tani, ata janë në një mëdyshje tepër të madhe në lidhje me të. Në të vërtet, çdo njerit prej tyre, Zoti yt do t'ja plotësoj shpagimin për veprat e veta, se ai, me siguri, e di mirë atë që punojnë ata. Prandaj, qëndro i patundur në udhën e drejtë, ashtu siç je i urdhëruar. Ashtu le të veprojnë edhe besimtarët që janë me ty, e mos i kaloni kufijt,
se ai, me të vërtet, i sheh mirë ato që punoni ju, dhe mos anoni nga ata që bëjnë të këqija, përndryshe do t'ju përcëlloj zjarri. Ju nuk do të keni mbrojtës tjetër përveç Allahut dhe nuk do të ndihmoheni. Fale namazin në mëngjes e mbrëmje dhe në një kohë të natës, sepse veprat e mira i shlyen veprat e këqija. Kjo këshill vlen për ata që i pranojnë këshillat. Dhe duro se Allahu me të vërtet nuk e humb shpërblimin për punë mirët. A ka pasur njerëz të mençur te popujt para jush, të cilët të pengonin nga tërresat në tokë, përveç disave prej tyre që i shpëtuam ne? Ata që bënin të këqija, i jepeshin pas kënaqësive dhe ishin gjunaqar. Zoti yt, kur nuk do t'i shkatëronte qytetet pa drejtësisht, nëse banorët e tyre do të ishin të ndershëm. Sikur të kishte dashur Zoti yt, të gjithë njerëzit do t'i bashkonte në një bashkësi të vetme, por ata vazhdojnë të jenë të përçarë, përveç atyre që i ka mëshiruar Zoti yt. Për këtë qëllim ai i krijoi ata. Do të plotësohet fjala e Zotit tënd, me të vërtet që do ta mbush xhehenemin me gjinde dhe njerëz bashkërisht. Ne po t'i tregojmë ty disa nga historitë të dërguarve për të ta forcuar zemrën. Në këtë sure të ka ardhur ty e vërteta. Ajo është këshill dhe kujtesë për besimtarët. Dhe thua ju atyre që nuk besojnë: ju bëni çfarë të mundni, edhe ne do të bëjmë çfarë të mundim. Dhe pritni, nëse do të prisni, se dhe ne do të presim. Allahu i di të fshehtat e qiejve dhe të tokës, dhe çdo gjë kthehet tek ai. Lutju atij dhe mbështetu tek ai. Zoti yt nuk është i pavëmendshëm ndaj asaj që bëni ju.